Epidemia e gripit ka trefishuar numrin e vizitave dhe shtrimeve në spitale. Për të menaxhuar situatën në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi në Tiranë, operacionet e planifikuara janë anulluar dhe pavionet janë vënë në eficiencë për rastet e komplikuara. Kjo është realisht një fluks i trefishuar, i cili numërohet rreth 100-110 pacient që paraqiten në spitalin tonë, paraqiten pacient të cilët kanë bërë komplikacione të rrugëve respiratore. Si mesatare shtrimesh, kanë qënë tek 20-22 raste në ditë. Të smurë të rëndka janë ato të smurë si që folëm që janë me sëmundje të më pashme. Mund tjetë një insuficiencë kardiake, mund tjetë një sëmundje e rënd e veshkave, një anemi shumë e rënd, një sëmundje e rënd respiratore, i cila normalisht kuadrin e gripit e bën shumë më të rënd, më të tej zgjatur. Më të rrezikuar sipas mjekëve janë të sëmurët kronik. Kryesisht ato me probleme në rrugët e frymëmarrjes, për këtë arsye apelojnë të mos neglizhojnë asnjë simptom të gripit. Nëse këto të smurë shikojnë simptomat e para të gripit, duhet të kenë një vlerësim shumë të kujdesshëm. Një viroz në një subjekt të shëndetshëm ka atë dekursin e saj normal, mbi 5 ditë, neve duhet kemi shumë kujdes, dhe kur kjo ditë zgjatje shoqërohet dhe me një rëndim të simptomave respiratore, si që mund tjetë kolla me gëlbaz, dhimja i gjoksit, temperatura e cila nuk dominohet, nuk zbret, por dhe vështërsia në frymarrje, atëherë me një herë, individi, pacienti, duhet i drejtohet mjekut të familjes dhe aq më tepër mjekut specialist për të bërë minimumi një ekzaminim radiologjik. Aktualisht, dy persona kanë humbur jetën si pasojë komplikacioneve nga gripi, ndërsa sipas Ministrisë së Shëndetësisë, 5 të tjerë janë në gjendje të rëndë, 4 po trajtohen në Spitalin Shefqet Ndroqi dhe 1 në Qendrën Spitalore Nën Tereza.